Okay, kjo është deklarata në këtë studio e doktoresh Eugenia Tominit, por do flasim tashmë në nivel evropian dhe botror lidhur me virozat, e virozat e gripit, por edhe me situatën e COVID-19 dhe kam kënaqësinë të kem doktoresha Aurora Dollenberg, kryetare e Federatës Mjekëve Shqiptare në Europë. Doktoresh, kënaqësi të kem këtë bisedë. Përshëndetje, të mirë, shumë faleminderit për ftesën. Kënaqësi është ime, doktoresh. Atë doktoresh, çfarë përndodh me gripin dhe me COVID-in? Ju dje mos gaboj kishit edhe një trujezë, një konferencë lidhur me këto probleme, pra me gripin sezonal, por dhe me COVID-in. Janë shifrat në rritje, timi që kanë detyruar dhe Ministrinë e Shëndetësisë këtu në Gjermani që të marrë të paktën në masa paraprake, duke qënë se vetëm në javët e fundit pas festave të fund viti të kemi një rritje dhe në 100 fish më të madhë se sa që kishim para festave, gjë që tregon që shifrat e erta të infektuarave me COVID janë po ashtu shumë fish më të larta nga ato që kemi të dokumentuara. Në total, më të themi që situata nuk është aq kritike, pra spitalet dhe ambulancat në Gjermani nuk janë të mbindarkuara si që patëm në vitin e kaluar, por shifrat që po rriten në mënyrë të rrufeshme tregojnë që kemi ato nën variantet e omikronit që janë shumë infekcioze, e kemi përmendur Tirolën dhe Erisin, të cilët janë ndër më infekcioze, por për fatin e mirë nuk janë më vdekjeprurse, pra rastet që përfundojnë në spital janë stabile dhe nuk janë rritje. Por gjithsesi është parë lajmërim si kundër dhe doktoresh Tomini nga Shqipëria e ka pasqyruar, nuk mund të ta neglizhojmë situatën. Ju kuptoj. Doktoresh, duke ndalur tek këtë COVID-i, si është situata në Gjermani? Padyshim nuk është më në nivelet e dikurshme, por padyshim sërish ka persona që preken. Pikërisht, janë këto grup moshat ekstreme, pra ose fëminore ose moshat mbi 60 vjet, të cilët janë më tepër të rrezikuara. Po shohim që subvariantet e reja, siç edhe u përmend më përpara, prekin sidomos dhe fëmijët, të foshnjat e sapo lindura deri në moshën 2 vjeçare, të cilat për fatin e mirë akoma janë jo patjetër në për qerdhe ose në përkopësht, por në rastë se për prindrit që punojnë dhe që janë të detyruar të japin fëmijët në përkëto institucione, tu rreziku është shumë fish pa tjetër më i lartë. Ne duhet të theksojmë që në Gjermani vazhdojnë që të mbetet rekomandimi OPSH-s që fëmijët dhe gratë shtazanat të mos ti vaksinojmë kundër COVID-it, për gripin por jo kundër COVID-it. Dërsa për moshën mbi 70 vjeç vazhdojnë që të mbetet dhe vaksinimi paralel, pra i dy fish, qoftë COVID-it, qoftë kundër gripit. Doktoresh Tomini e përmendi që është gjatë gjithë kohës së mundshme edhe gripi gjatë periudhës së dimrit. Ne faktikisht në Gjermani kemi vaksinuar në fillimin e shtatorit, tetorit në mënyrë intensive dhe patjetër ato persona të cilët janë në mënyrë të veçantë të rrezikuar janë edhe tani në fillimin e vitit, por patjetër ishte vjeshta kryesorja për vaksinimin. Ju kuptoj, doktoresh, duke u ndalur tek ajo që përmendët, mos detyrimi për fëmijët, mos detyrimi për të bërë vaksinën për gra shtazan dhe fëmijët. Në Gjermani, fushata e vaksinimit, si ka shkuar, le të themi, pas kësaj, pas i kaloi epoka e COVID-it, pas u kthye në një virus normal, ka qytetarë që shkojnë me dëshirë për të bërë doza, bëri kujtese, si që quan ju? Me të vërtet ne jemi 3 muaj, po quajmë një kuartal para Shqipërisë në këtë lloj psikologjie, sepse në Gjermani është tradita, do më falni edhe për shumë se kërkoj shumë dijes për vajzat, kështu që kërkoj shumë dijes, kemi marrë nga koha tyre, kështu që shpresoj të na kuptojnë kur të rriten, kështu që i kërkojmë shumë dijes vajzave. Po ndihmojmë fëmijët të tjerë, kështu që e di që do i kem atë mirëkuptimin e tyre kur janë më të rritura. Ideja është që ne gjithmonë vaksinojmë në mënyrë sistematike çdo fillim të vjeshtës. Mund ta quaj që jemi pak vonë për ata të cilët duhet të vaksinohen patjetër tani në fillim të vitit, por siç e thash, nëse një pacient që ka moshën mbi 70 vjeç dhe që ka sëmundje të shëngjërues. Okej. Doktoresha, keni mirë kuptimin tim të largohen nëse vajzat... Marë pak mbështetjen e bashkëshortit dhe me hiqim... Jo, doktoresh, nëse realisht, sepse jemi njerëz, jemi prindër në radhë parë, kështu që nëse vajzat ka nevojë për ju, me njëherë mund të largohoni dhe mund të rikthehemi sërish pas pak minuta, kështu nëse duhet prezenca juaj domosdoshmërisht, ju lëm kohën që ju duhet për vajzat. Jo, bashorti ka mirë kuptim dhe po. Okej, shumë faleminderit. Pra siç e thash, pacientët të cilët kanë sëmundje kronike shoqëruese dhe që akoma nuk e ka marr gripin, janë
të lutur faktikisht që të marrin të paktën vaksinën e gripit, të cilën e dim që e kemi një vaksinë të sigurt, të vërtetuar me dekada që shërohet shumë mirë, por është rekomanduar sepse kemi, siç e kemi parë në raste vjetë prurse, pra shumë pacientë që përfundojnë në raste të, që ishte rasti i 70 vjeçarit në Gjirokastra në Shqipëri ose disa raste të rralla për fatin e mirë në Gjermani, që me të vërtetë përfundojnë në mënyrë fatale, kanë një mbivendosje të Covidit me pra gripit. Nuk është, le të themi, nuk është vetëm gripi i mirëfillt. Pra ju tha që me se këtu duhet ndalim pak, pra mbi vendosja rëndon gjendjen e pacientëve, është ajo që e çon edhe edhe më keq gjendjen e tyre shëndetësore. Pikërisht, sepse dim që shumë viruse respiratore, njëri ndër më të njohurat është RSV-ja që e quajmë, e kombinuar pastaj edhe me gripin që është po ashtu një patjetër një infeksion viral që nuk duhet të neglishohet në grup mosha të caktuar. Dhe në qoftë se pasaj kemi një mbivendosje me Covidin, kemi një kombinacion viruseve të ndryshme që të treja pastaj nuk është se kanë terapinë. Themi gjithmonë që kemi disa antiviral në dispozicion, që kemi përdorur për pacientët kundër AIDS-it, pra një antiviral shumë të rëndë, por edhe ato nuk janë se kanë një garanti të plotë që gjithmonë funksionojnë. Kështu që në, kur kemi të bëjmë me Covid dhe me edhe me gripin njëkohësisht jemi si mjek ose dhe sistemi shëndetësor është pak po quhet me duar lart sepse nuk është se kemi një terapi të sakt efikase dhe si rrjedhim pacientët, sidomos të moshuar nga një gjendje po quhet shtëpiake të rëndë kur shkojnë në spital mund të jetë shumë vonë dhe brenda disa ditëve shumë pacient mund të humbin jetën pikërisht nga ky kombinacion vdekjeprurës. Doktoresh, duke u ndalur në fund tek se nuk duhet ju mbajmë më gjatë, sepse di që keni edhe vajzë dhe nuk duhet marr nga koha e tyre. Është vënë re për fatin e keq, doresh, që pas Covidit e preka dje pak edhe me doktoresh Tominin, një rritje të rasteve me të atakeve kardiake. A është provuar lidhja me pasojat e Covidit me problemet me zemrën, problemet me veshkat që krijon dhe lë Covidi? Pyetje shumë e mirë, është e vërtet që ne kemi disa studime që janë në, akoma në monitorim e sipër, ku janë bledhur rastet e pacientëve të infektuar me Covid dhe çfarë pasojësh kardiovaskulare kanë pasur, ku më kryesore është pikërisht infarkti i zemrës, pra ataku kardiak, dhe është parë që është rritet në mënyrë të dukshme rreziku i një pacienti që ka Covid për të pasur infarkt dhe përsëri luan rol mosha. Pra moshat dhe gjinia janë pikërisht meshkujt, që janë prekur dy fish më shumë se sa gratë, dhe është mosha mbi 60 vjeç që është kandidat për të pësuar dhe infarktin në qoftë se e ka Covidin, patjetër në qoftë se ka dhe tension të lartë, në qoftë se ka dhe yndynat pak të larta pacienti, pra dhe disa faktor rreziku, atë rreziku për të pasur infarktin e zemrës rritet në mënyrë progrediente. Prandaj është rekomanduar siç e përsërisim ne se mirë, jo për të mërzitur pacientët ose për të detyruar për vaksinimin, po gjithmonë për të evidentuar faktin që nëse janë pacientë rreziku që i kanë këto duhanin, yndynat e larta, tensionin, atëherë patjetër duhet ta marrin vaksinën kundra gripit dhe mundësisht edhe kundra Covidit. Pra mund t'i japim aplikojmë në të njëjtin kohë të dyja, njërën në njërin krah dhe në tjetrën në tjetër krah tjetër. Doktoresh Dollenberg, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kisha në këtë bisedë. Ne vlerësoj shumë që morën nga koha e vajzave tuaj për të qenë në këtë bisedë dhe përdon dhe ju këshillat tuaja. A këshillat që do dua t'ju lë një minutë në fund, për të bënë një këshill dhe apel të gjithë qytetarëve për të ruajtur nga këto viroze. Çfarë këshilloni ju? Unë po e filloj pikërisht me grup moshën e fëmijëve të vegjël, ku sot edhe ishte dëshmitar që janë edhe në praninë time personale, që t'i mbajnë sa më shumë larg kontakteve të tepruara, mund ta quaj të shumta, me persona të tjerë, ndër të cilët mund të jenë dhe të infektuar. Pra infeksionet e fshehura janë me të vërtetë shumë të larta, prandaj nuk duhet neglizhuar që nuk i kanë simptoma dhe po e ekspozoj fëmijën ndaj kontaktit me të tjera për tjerë njerëz, sepse e dim që tek foshnjat dhe tek moshat e vogla terapia jo vetëm që nuk ekziston në mënyrë efikase, por ato dehidrojnë, pra humbasin lëngjet shumë shpejt, temperatura ngrihet shumë lart, kështu që rreziku për jetën është akoma më i rëndë sesa tek moshat e avancuara. Ndërsa për moshat që punojnë dhe janë adultët nga 18 deri në 60 vjeç, do rekomandoja që ta bëjnë gjithmonë një test që në ditët e para që kanë simptoma gripi ose ftoje.
Në qoftë se të treja testet kundër Covidit në 3 ditë njëra pas tjetrës janë negative, e kanë me ndërgjegje të qetë që mund të shkojnë në punë ose të vazhdojnë aktivitetet në jetën publike. Përndryshe, i lutem që të karantinizohen për 5 ditë në shtëpi me medikacionet e thjeshta shtëpiake, paracetamol, lëngje dhe vitamina të shtuara, qoftë vitaminën C dhe vitaminën D. Ndërsa për moshat e avancuara që ka mbi 60 vjeç e sipër, rekomandohet në çdo rast të marrin doza vjetore e kundra gripit dhe mos ta harrojnë edhe kundër Covidit, sepse rritet, siç e tham, rreziku jo vetëm për vdekje, por edhe për infarktin e zemrës dhe sëmundje të tjera vdekjeprurse. Zore, shumë faleminderit edhe një herë. Gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ju. Ju uroj një të diel sa më të qetë dhe punë mbar. Faleminderit shumë. Faleminderit juve, punë të mbar gjithashtu.